T'u kanë shtu belat, t'u kanë shtu sprovat, t'u kanë shtu smundjet, t'u ka shtu lodhja, t'u kanë shtu krejt problemet, t'u kanë shtu qitashti krejt. Di o musliman që kur je n'qit gjendje, je në mes qityne dyjav, ose është tu të sprovu Allahu Azze wa Jell, se është ka don me të ngrit në derexhet në shkallë, mirësitë e Allahu Subhanehu wa Ta'ala edhe me t'i falë gjynahet, e para, shpresojmë të jetë kjo, ose e dyta, Allah na rujt, Je prej atyne që thotë Allahu azze wa xhel nesullahe fenesijehum. E kanë harru Allahun azze wa xhel, e Allahu i ka harru ata. Je prej atyne që kurrë s'tu ka kujtu Allahu azze wa xhel. Tash provoje qysh është me jetu pa ndihmën e Allahut azze wa xhel. Provoje me jetu qysh është kur Allahu azze wa xhel nuk ndihmon. Edhe një herë po tham, shpresoj që këto sprova, këto lodhje, këto telashe, këto smunje, Të janë prej asajna që Allahu po të sprovon për me të ngrit në shkallë. Mirëpo, grupi tjetër është që ky, që janë prej atyne që e kanë harru Allahun, e Allahu Azze wa Xhel i ka lanë, nuk ju ka ndihmu. Me fillu veç me shiju dënimin. E lusëm Allahun Azze wa Xhel me na bo prej muslimanëve që shumë e kujtojmë Allahun Azze wa Xhel, kur jem në vështirësi edhe kur jem shlirë. Allahu na bëftë prej atyne që përmendim shpesh emrin e Allahut Subhanehu wa Ta'ala.